Eduard Ndocaj, edhe pse u betua në parlament si përfaqësues i demokristianëve, pohon se e mbështet qeverinë Rama. Ndërkohë, nuk nguron të thotë se është surprizuar nga pritja që i është bërë grupit parlamentar të Partisë Socialiste. Po, është vërtet që jam nën kryetari i Partisë Demokristiane dhe është vërtet që bëj pjesë në grupin e Partisë Socialiste. Arsyeja është që i vetëm dhe me dy vetë nuk u krijon të një grup parlamentar demokristian. Duke qenë se nuk ishte mundur të krijosh një grup parlamentar me dy deputet apo i vetëm të jesh i pambarun, që nuk përfaqëson asnjëri i pambarun densisht, nuk përjashtohet që në të ardhmen mund të krijojmë një grup parlamentar demokristian që gjithmonë në bashkëpunim me Partinë Socialiste. Ishte surprizë më të vërtetë, sepse pritja ishte jashtëzakonshme dhe miqësore dhe unë ndjeva shumë mirë në këtë mbledhje, sepse pritja ishte shumë akoljente. Deputeti Ndocaj shpreh ambicien për të kandiduar deri në zgjedhjet e 2017-s, por pa përcaktuar forcën politike. Nënkryetari i PDK-s Eduard Ndocaj mori mandatin e deputetit pas dorëheqjes së socialistit Arben Doka.